Шкодра тє та тонь у зонь, Votoj ndër në pushtim të vërtet. Të gjitha pollet e kundërshtarëve tanë, por dhe tonat, e nxirin mbarë spahin 14-16 pikë përpara. 14-16 pikë përpara. Në qoftë se mendon ti, apo në kusht tjetër, se tërhiqet Sali Berisha para krimit, a ju shef veshin e ti pa pasqyrë. Kurrë.